Rritet vetare në xhamiu ndaluan. Ky vendim u marr si mas mbrojtse ndaj përhapjes së koronavirusit, por pavarësisht kësaj gjendje, ndalesë e shtyrje nuk do të ketë për agjerimin e muajit të shenjtë të Ramazanit që nis me 24 prill. Çështja e Ramazanit është shumë e qartë, është çështje personale, çështje është adhurim, ibadet personal, i cili kryhet nga individi që nuk ka të bëjë me çështjen e grumbullimit, me çështjen e tubimeve, kështu me radhë. Megjithatë, Sadriu konfirmon se nuk do të ketë organizime të iftarëve dhe falje të namazit të teravive, siç janë bërë viteve paraprake në xhami. Këtë herë do të ikmi këtyre dhe nuk do të ketë formatyre për shkak të rujtjes së shëndetit dhe mos ardhje se kontaktit mes personave që mundësisht mund të infektojnë njëni tjetin. Për derisa të regon, për persona që janë të liruar që mos të agjerojnë. Ata cilët janë me smundje kronike, me smundje të zemrës, apo me smundje të diabetit, e kështu me radhë, që mjeku ka konstatu se nësaj agjeron shëndetit ti rrezikohet, ata e kanë të lejuar që të hanë. E me gjasë, këtë vit as haxhi nuk do të bëhet, ani pse në Bashkësinë Islame të Kosovës janë lajmëruar 300 besimtarë musliman. Biku nuk ka marrë akoma konfirmim nga Arabia Saudite.